Kur ja lam të gjithë fajin opozitës në këtë paktën në pjesën e parë të panelit. Jo, nuk ja lam fajin opozitës. Jo, absolutisht. Të jam vetëm një përgjigje zotit Shella, se më duket që i bërë një mbrojtje të jashtëzakonshme qeverisë në pushtet. Edhe në qoftë se ju patë dyshime nëse kishte një person nga majoranca, e bëri Gerti këtë rol, mendoj që zoti Shella e bëri shumë mirë. E para dy gjëra, së paku nga pikpamja legjislative dhe në fakt zoti Shej nga pikpamja e maturisë që ka në politikë dhe me sa kuptova unë logjikës që përdor, tha një gjë shumë të mirë që e ka thënë dhe raporti. Pjesëmarrja e individëve nga dyert rrotulluese, që do të thotë ata që pa lidhje me politikën apo pa lidhje me pjesën e pushtetit ekzekutiv, nga privati, një ditë bukur i kemi, pra nga njëra derë hynë dhe nga dera tjetër dalin dhe bëjnë edhe lidhjet mes klaneve të ndryshme. Ajo që do të thoja për çështjen e partneritetit, këtu ka të mirë dhe të keq. Jo, jo. Se kjo është infantile, falë që po ja. Jo, jo, e kam fjalën për partneritetin privat publik që ju prekët me ligjin për koncesionet. Ja, ta mbaroj Gerti. Gerti, ta mbaroj. Ta mbaroj lutem, çështje respekti. Ta mbaroj. Mu ta mbaroj. Po ta mbaroj pra. E kuptoj që lutem frikë për atë që do të them. Po unë duhet ta them. Po unë duhet ta them. Është Kreshniku. Këtë e kemë thënë Kreshniku pastaj. Po ta them atë që kam për thënë dhe pastaj është. Po fundoj Ebriken atë lutem. Pra, dalim nga dy rrotulluese për të qëndruar në objekt, se ju jeni avokate. Partneriteti të privat dhe publik, pavarësisht që është një ligj i filluar nga 2006 në 2013. I atakuar dhe i kritikuar 2014, 2019 dhe me sa di unë ka një draft ja për të ndryshuar nga fillimi. Po Gerti, po ke frikë nga ato që unë do të them, unë t'i them dhe në kafe, po mirë është që të më lësh ta flas, ta them. Ne jemi Gerti. Sa vite kemi që njihemi bashkë? Se më qen se the pra që di që po të jetë se kam të ta thonë një fjalë, unë e marr fjalën, unë do ta them. Në kohën e opozitës kur ishte PD-ja në pushtet dhe duket sikur e kanë shkruar. Po diskutoj pjesën e ligjeve. E ka prekur ky raport, e kanë prekur dhe raporte të tjera që kanë të bëjnë pikërisht me procesin ligjvënës kur janë ligje me porosi. Ligji për koncesionet nuk është një ligj me porosi dhe ka 0 raste dhe jam shumë e hapur të më sfidosh në këtë pjesë, nëse ke një statik që nga 2006 rezultoi që kishte një rast korruptiv, të thënë nga pjesa e raporteve ndërkombëtare. Pa ju po thoni sot që tambaroj, nuk ka korrupsion në koncesione dhe nuk ka korrupsion në PPK, pra, të po thoni pra, sot? Jo pra, po të më lësh ta... Se duhet se jeni ju avokate majorancës pasaj. Po, tani në qoftë se do të bësh destruktivin edhe ta bësh personale kjo është gjë pastaj se ne dalim domethënë. Pra ajo që por doja të thoja është që të mos ngatrojmë disa diskutime në lidhje me bërjen e ligjeve dhe unë mund të them me plot domethënë bindjen edhe me edhe nga pikpamja profesionale sa kam ndjekur mirë, nga 2014 deri më tani ne kemi një evazion ligjor të jashtëzakonshëm. Madje në këtë raport është diskutuar ligji për konsultimin, po jo ligjor. Ligjor. Fiskal është gjë tjetër, ka të bëjë me tatimet. Ne kemi një evazion ligjor. Pra kemi një provim legjistacioni. Po tani ta mbaroj o Gerti sepse ti ke dalë personalisht në disa tryeza dhe ke folur për kodin e procedurës administrative. Kodi i procedurës administrative bashkë me ligjet për koncesionet, bashkë me ligjin për gjykatat administrative. Jam pak teknike këtë çështje që pikërisht nuk i që janë mbështetur dhe nuk kanë lidhje me korrupsion. Mos dalim nga tema. Okej. Okay. Tek ajo që doja të thotë është partneriteti publik privat ka nisur. S'ka folur në një orë. Eksaktësisht si një nga reforma kundër korrupsionit dhe nuk mund ta kthejmë atë që është arritje tani në pjesën destruktive. Pjesën destruktive.